Po vi, takoj edhe Usta Bajrami këtu, që e kanë ndezur ndër kaq tona, no? Që në mëngjes. Përshëndetje, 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 si jeni, si kaloni, me shëndet, mirë, faleminderit. Ditë shiu sot, dimri vazhdon, por juve e keni hapur shpejt oficinën tuaj. Jemi në shërbim të klientëve dhe bashkëtarëve të mi, që merë me bujësi dhe me mjetet bujësore. Jam në shërbim të mjetet bujësore, si një oficinë e vogël, agjusterie, duke filluar nga saldimet e vogla që mund të qastit, tek tornimet, tek shpimet të ndryshme. Tek freza, fishat dhe freza. Frezën e kemi marrë tani, me thëmë drejta, nuk e kemi instaluar akoma. Eshtë marrë në muaj dhjetor. Eshtë instaluar nga ana elektrike, por i mungojnë disa pjesë dhe me shpresë shumë shpejt dhe ta kemi dhe këte funksionale. Atere, i dashë për ram, onë fillimisht duhet të mësoj historinë e jetës suaj, historinë e familjës suaj, po edhe të fshatit të uaj, të qemës e si për me. E nisim pra nga fillimet të uaja, nga mosha e rebe sërë kur ke nisur studimet, shkollimin dhe këmsuar të jesh një usasot, një jeshtë në tërno. E nisim atëre nga shkollimi? Së pari kam mëru shkollën të të veçare këtu në qërë mësibërë, në fshatën tim. Kjur kam qeni vogël, ka patur gjagjaj një biciklet, që i thonim në Mifa nga dhe me kontrapedal të kohës, edhe që i vogël rria i rgullet zëngjin, asajt, babaj me bërtisës ishe i vogël dhe thoshte mos u merë me ekurat se është punë e rëndë dhe është pisë, studio diçka tjetër. Pasioni dhe vullneti që unë kisha për ekurat më bërë që unë të refuzoja tëre shkolla tjera që kam pasur mundësin që mund të shkoja dhe zgjodha të veja në shkollë profesionale, në shkollë në mekanike në Lushnje. Në Lushnje? Në Lushnje, në vitin 2002. Bukur? Edhe pastaj atje fillimet nuk kanë qenë aqë të leta, sepse mentaliteti qik nga fshatit të shkosh edhe në qytet, ishte pak, ishte adhe jo periude në atë kohë, 2002, ishte akoma nuk ishte aq stabilitet. Po, vini pak 97-98, së atë kohë. Ishte pak kohë, në po të razirës, frika eksistonte, por që me vullnet dhe pun, arrita të ambaroj edhe shkollën edhe mirë, jo se du të lefdore vetën time, po... Ja dole. Ja dole ta ambaroj shkollën, edhe... Me praktikët profesionale pastaj, kur në shpërndan dhe shkollën në Provicina, si brenda qytetit edhe në përrethet e tjera, fati imi mirë që unë praktikën e kam bërë, ati u kam qenë ka pas tornitorë, dhe që atëhere me hyrin qef pastaj, të me qenë vitin e parë shkollës mekanike. Vitin e parë shkollës mekanike? Qenë vitin e parë, qenë 2002-shin me hyrin qef torno dhe... Pastaj fillova ta përversoje më shumë, do më dhe saj që shkoja në për praktika që në të ndërgonë dhe shkolla, gjatë 3 viteve të shkollës, mundosha shkoja vetëm në për servise që kishin torno, sepse më hyrin qef, do e punoj në torno, më hyrin qef si profesion, pa më rësisë është profesion shumë i vështirë, në pamjet parë kure shikon duket diçka, së kure bënë gjithë makineria, makineria do më dhe në torno është nëna e makinerive me tërprese, vendosën në fund pasaj që e kisha endër gjithë kohën që unë të kisha një oficinë të vogël që të realizoja endër në time që të isha një tornitor i mirë fillë.